Përshëndetje dashur teleshikues të Radio Televizionit Shqiptar, ja ku i takohemi sërish të bashkë këtu në stacionin Rozë me mua Krisën, si çdo ditë e dim tashmë për të komentuar më të reja të botës së showbizit shqiptar dhe ato të huaj. Dhe në fakt më duhet të them që kemi mjaft të reja për të komentuar, shumë gjarje ka ndodhur së fundmi, mjaft pikante janë, duhet themi, kunjat nuk mungojnë në rrjetet sociale, reagimet pak të ashpra nga personazhet tanë, por pa humbur kohë le ta nisim një herë për të zbuluar se çfarë po ndodh mes tyre. Do ta nisim në fakt me ish çiftin, i cili prej kohësh tashmë është në qendër të vëmendjes, jam mjaft të bujshëm në rrjet bëhet fjalë për Beskallakun dhe Xhensila Myrtezajn. E dim që ata tashmë i kanë dhënë fund marrëdhënies së tyre prej disa muajsh, dhe pse të gjithë mendonim se vetmja gjë që ata të dy mund të bënin me njëri tjetrin ishin të dedikonin këngët dhe kaq të mbyllej gjithë historia. Në fakt Besi së fundi po komentohet sërish, dhe në fakt po komentohet për diçka tjetër, po ai po përfitet se mund të ketë nisur një romancë me një vajzë e cila ka marrë pjesë në një program dashurie, mund ta themi disa kohë më parë, por është e njohur për publikun, bëhet fjalë për Çileta Kormuzin. Sipas fansave dyshohet se ata mund të kenë nisur diçka së bashku dhe kjo le të themi shkaku që ka sjellë më shumë dyshime dhe i ka ngritur këto zëra janë daljet e tyre së fundmi. Ata janë parë së bashku, Çileta duket se shfaqet tashmë në koncertet e fundit që Besi realizon brenda dhe jashtë Shqipërisë. Nuk e di Sara nëse ti mendon se Besi mund të ketë nisur diçka me vajzën në fjalë, duke marrë parasysh çfarë po ndodh. Sara mendon se mbase nuk kanë nisur, mbase nuk është fare vërtet kjo, to zëra që po qarkullojnë se mund të ketë nisur një romancë mes tyre, por mund të jetë një raport miqësor. Unë mendoj se pak e bëjnë për zhurmë, duke marrë parasysh se janë në qendër të vëmendjes dhe Besi do komentohet për me cilën do vajzë që mund të shfaqet shumë shpesh në krah. Nga Xhensila deri më tani nuk është se kemi ndonjë, le të themi, që të përflitet për ndonjë romancë aty diçka, por me Besin nuk e di pse ka rënë kaq shumë në sy. Edhe fotot që janë publikuar, unë kam i përshtypje se është ende herët në fakt që Besi ta publikoj ose ta bëj zyrtare, nëse mund të ketë një lidhje konkretisht, mbase jo dhe me vajzën e fjalës se nuk i dije, duke marrë parasysh se ai jetën e tij personale tashmë po e ruan goxha, dhe nuk është se është prononcuar shumë as për ndarjen nga Xhensila, ka treguar shumë pak detaje, kështu që nuk ma do mendja se ai mund të marrë një hap kaq të madh në kaq pak kohë, duke marrë parasysh edhe procesi me këngëtaren duket se ende nuk ka përfunduar plotësisht, ata janë ende në procedura divorci. Por fansat me njëherë në fakt kanë komentuar dhe kanë komentuar pozitivisht, shumë komentonin urime, shumë shprehnin pëlqen. Po, Besi deri më tani nuk është parë asnjëherë, paktën asnjëherë nuk është përfolur për ndonjë tradhti me ndonjë vajzë në fjalë, kështu që fansave në fakt mbase i bëhet qefi, duke qenë se Besi, po, në fakt në këngën e fundit duhet të themi që Besi duket të mos mirënjohja, duket se ka shprehur gjithëdhimin që ai mund të ketë përjetuar por gjatë gjithë këtyre muajve pas ndarjes nga Xhensila, kështu që nuk dihet, presim çfarë mund të ndodhë më pas. Po mirë, po pas kësaj ne menjëherë do të kalojmë sepse normalisht neve syt na shkojnë edhe tek Xhensila, çfarë po bën Xhensila dhe ka ardhur një reagim i këngëtares, por jo për romance për të cilën Besi mund të përflitet, por për këngën Mos Mirënjohja, ku në fakt merret se mund të jetë një kunj e hapur për Xhensilën. Ne e dim në fakt që në një fragment të këngës Besi shprehet nga Mos Mirënjohja, unë ta ktheva shpinën, a do të mbash mëkatin apo do të bësh viktimën. Thuhet në strofat e këngës, me njëherë është marrë një kunj direkte për këngëtaren, ku ka ardhur dhe në fakt dhe reagimi i saj, ajo këto vargje duket se nuk i ka pëlqyer as pak dhe prandaj me anë të një Insta story ka postuar disa vargje të poezisë në mundsh, vargje në fakt që duket se kanë qenë të dedikuara plotësisht për Besin. Në mund të ruash arsyen kur bota humbet fillin, e fajn ty ta hedh dhe vetes ti ti besosh, sa herë të dyshonte e s'të përfillnin, por edhe dyshime drejt i gjykosh. Në mund të rish në pritje pa u lodhur, a kur të urrejn, urrejtje mos të ushqesh, ma djen daj shpifjeve të rish pa folur me thjeshtësi me to parën desh. Tani, edhe me këtë poezi, Sara, kot nuk është kjo. Xhensila nuk është se ka bërë deri më tani reagime ose shkrime ose të shkruaj diçka në Instagram, ka vazhduar normalisht edhe në saj koncertet e pafundme që po bën.
asu nuk e prisja në fakt reagonte, po duket se në fakt kjo kënga, duke qenë se u bë shumë virale kënga e Besit, edhe kanë ngjallur shumë reagime. Edhe ata që nuk ishin ndërmend të vuanin vuajtën të thar. Në fakt realisht kënga ishte shumë e ndjerë dhe duket se në fakt Cecilës nuk i ka pëlqyer as pak. Paktën ajo çka bie shumë në sy është që madje edhe ndaj shpifjeve të rish pa folur, duke marrë parasysh që shumë aludime kanë dalur së fundmi në rrjet se çfarë po ndodh mes tyre, nëse ka qenë shkak tradhtia, shpesh është aluduar se nuk ka qenë Cecila ajo që mund ta ketë tradhtuar këngëtarin dhe aktorin, shumë aludime, shumë spekulime, nuk dihet ende se kush mund të ketë e vërteta, ama duhet themi në fakt që ky ka qenë një ndër reagimet e para të Cecilës pas gjithë kësaj zhurme që po bëhet në rrjet. Duket në fakt se gjëja është bërë shumë serioze dhe shumë e tensionuar duket marrëdhënia mes tyre tani. U mendova në fakt se ata ku nuk do reagonin, po do qëndronin në heshtje dhe do vazhdonin jetën e tyre normalisht siç po e bënin. Por duket se inatet mes tyre tashmë kanë nisur dhe nuk më pëlqen as pak. Kam frikë se mbase mund të shpërthej edhe më shumë me deklarata me këngë, nuk e di mbase Cecila mund të kundërpërgjigjet me ndonjë këngë tjetër akoma dhe më të fortë ato që ka bërë. Një luftë sim në karrierë muzikore, por edhe në jetën e tyre personale. Tani në fakt do kalojmë tek një ndarje që unë nuk e di sa e vërtetë është, por shumë po përfliten, në fakt për Klea Hutën dhe Elgi Dodën. Janë një çift mjaft i konsoliduar, një çift që janë dhe prindër të një djali Kridit, janë kanë kurorëzuar dashurinë e tyre në martesë rreth një viti, dy vite më parë, por edhe shumë kohë më parë në fakt kur patën në dasmën e tyre mjaft private, një çift shumë i dashur për publikun, ama në sy kanë rënë postimet e tyre ku duket se flasin për një dashuri të humbur, një lidhje të përfunduar. Klea Huta në fakt që ka postuar një faqe libri ku ka nënvizuar disa fjalë në fakt ku dy njerëz të papjekur dashurohen me njëri tjetrin, ata shkatërrojnë reciprokisht lirinë e tyre, ata prodhojnë një varësi, një burg, mos harro, liria ka një vlerë më të lartë se dashuria. Dashuria mund të dorëzohet, por liria duhet të mbrohet. Tani këto fjalit të nënvizuara nuk para ndodhin që paktën Klea t'i publikojnë. Mbase mund të jetë frumëzuar, mund t'i ketë pëlqyer, po nuk e dim. Asnjë story, thot Sara, nuk hidhet pa një qëllim. Shiko, tërheqin vëmendjen, ama kemi pasur gjithashtu dhe reagimin e Elgitit, di që kemi dhe reagimin e Elgitit, bone cop, more zemrën me valigje. Tani, Elgitit në fakt, her pas herë, kur i publikon këto fragmente, këto fjalit të shkurtra, ndosë që mund t'i ketë për ndo një këngë që mund publikoj shumë shpejt. Pak të nga ana Elgitit dhe mirë kuptoj, por nga Klea, për duke marrë parasysh se ata të dy kam bërë këto postime, fansat më njëherë kanë nisur aludimet, spekulimet. Në fakt thuhet që Elgiti për gjatë kohëve të fundit nuk është parë shumë mirë emocionalisht, nuk e dim se sa e vërtetë është kjo. Shpresojmë që të mos jetë, sepse nuk duam ndarje nga çiftet që kanë mjaft kohë dhe pëlqejnë shumë në showbizin shqiptar. Shpresojmë të vinë një sqarim nga dyqe që janë shumë okay, një foto, një postim, çfarë do lloj gjëje që të jetë, rëndësi ka të konfirmohet që ata nuk i kanë dhënë fund marrëdhënies së tyre. Duke marrë parasysh që ata realizojnë një dasmë, një ceremoni martesore mjaft të bukur, kështu që shpresoj mos t'i ketë zënë syri dhe këta. Ose mund të jetë mbase për ndonjë projekt Elgitit, ne dim që Elgiti mbahet për baladat e bukura muzikore, për këngët me plot dhimbje, ama janë shumë të bukura dhe kthehen më njëherë në hit dhe përqafohen nga publiku. Por vetëm për të parë, nuk e dim a e besojnë apo jo, shumë e besojnë, shumë nuk e besojnë. Derisa të merret konfirmimi i tyre, neve nuk faktojmë asgjë më shumë. Tani do kalojmë tek Sara Jordani. Ne dim që Sara Jordani në fakt është një nga personazhet më të komentuar së fundmi pas daljes së saj nga një nga reality show-t më të njohur që bëhet në Shqipëri, por është ne dim që ajo është një prite të ëmbël me këngëtarin e njohur Bardi, me të cilin u njohën po brenda reality show dhe në daljen e saj të fundit është parë barku i saj rrumbullakosur dhe në fakt ajo është kritikuar, duhet të themi, dhe është sulmuar nga komente të shumta nga ndjekësit në fakt kur e akuzojnë se ose më saktë dyshojnë se kur ajo mund të ketë mbetur shtatzan me reperin, me këngëtarin, pasi barku saj dukej shumë i fryr, pra tregon të më shumë muaj se ç'duhet. Dhe duket se këto komente e kanë prekur shumë Sarën dhe ka ardhur me një deklaratë gjatë në rrjetet sociale, e cila është shprehur: asnjë nën s'do të donte të shkruante këto fjalë, por mos kujtoni se hakave të fëmijës tim i shpëtoni sepse shkruani me fake. Zoti ju sheh edhe nëse jeni 15 vjeçar të vegjël, fansa të dikujt tjetër edhe nëse jeni 40 vjeç të papunë.
të ndyni emrin e një fëmije që ende nuk ka lindur, është të merrni përsipër një karma që do t'ju godas shumë fort, se çfarë më godisni ju mua në këto momente, pikërisht aty ku një nën i dhëm më shumë. Zoti ju pas në mëshirën e tij se spolini hak pa më shkelur, pa njohur asnjërin prej jush e pa cënuar asnjërin prej jush. Tani, unë një gjë kam vërë tek Sara, që i kthehet shumë komenteve negative që merr dhe mua më duket sikur po i jep shumë energji. Merret shumë me komente dhe gjë për cilën në fakt nuk i bën mirë deri diku, sepse ajo është edhe një muaj në një periudhë mjaft të bukur në fakt jetës së saj dhe mendoj se komentet negative janë të fundit që ajo duhet merret, por duhet ta shijoj këtë periudhë, por deri diku bën dhe mirë që reagon, sepse edhe njerëzit ta kuptojnë në fakt që këto komente që ata bëjnë në rrjetet sociale nuk janë as pak të hijshme, sidomos kur komentohet për një fëmijë që ende nuk ka ardhur në jetë, janë komente mjaft të rënda dhe deri diku duhet një reagim. Por këto janë në fakt deklaratat e fundit të Sarës, duhet të themi që Sara është mjaft e komentuar dhe shumë në qendër të vëmendjes, por duket që po e shijon pafundësisht marrëdhënien e saj me Bardhin, edhe ai gjithashtu duket që janë shumë të lumtur dhe mezi po e presin të vinë në jetë vogëlushja apo vogëlushja e tyre. Kto, kështu që nga showbizi kemi pasur goxha në fakt ngjarje tensionuese, nuk e di pse kaq shumë millef, po më duket se ku po shikoj sot mes tyre, por shpresoj që gjërat të qartësohen, të qetësohen, të rregullohen, përse jo. E tani do të kalojmë tek Young Zerka, tek do të kalojmë tek një lajm i mirë më në fund. Fakt kemi dy lajme të mira, po e nisim me Young Zerkën, ai duket se do të bëhet baba për herë të parë. Një bebush tjetër është rrugës në showbiz, me sa duket. Dhe Young Zerka duket se me partnerin e tij Liliana do të bëhet Iliana, më fal, do të bëhen prindër të një djali. Dhe këtë e ka bërë të ditur Fifi, ndarja e njohur Fifi, e cila ka postuar fotot e partneres Young Zerkës, ku duket që e uron mirë se ardhjen, por në klubin e mamave të showbizit, siç mund ta themi, e dim që dhe Fifi është bërë nën për herë të parë me partnerin e saj Adis Patushin, kështu që duket që ruajnë një miqësi të mirë. Fifi dhe Young Zerka kanë një miqësi mjaft të mirë me njëri tjetrin, kanë si edhe bashkëpunime muzikore shumë të suksesshme. Në fakt, prej shumë kohësh Young Zerka nuk kësaj ka bërë publike, në fakt se ka pasur asnjëherë publike jetën e tij personale, dihej që ka qenë një marrëdhënie, por ky lajm na surprizoi të gjithë. Kështu që nuk na mbeti gjë tjetër, vetëm i presim mirë se ardhje vogëlushit dhe të jetë me jetë të gjatë. Tu presim një reagim nga Young Zerka përse jo, por ky lajm në fakt le të themi na gëzoi të gjithëve duke marrë parasysh se sa shumë gjëra kanë ndodhur së fundmi në showbiz. Do të kalojmë tek një tjetër shtatzani, do të kalojmë në fakt te modeli e njohur nga Peja, Artanita, e cila duket që është shtatzan dhe është në pritje të fëmijës së saj të parë. Fakt lajmi për shtatzanin e ka konfirmuar vet ajo dhe është disa muajshe. Partneri nuk dihet se kush është, ajo jetën e saj personale e ka ruajtur në mënyrë mjaft hermetike, por edhe neve gjithashtu na surprizoi kjo shtatzani e saj. Ajo prej kohësh nuk është se ka qenë shumë në qendër të vëmendjes, ka qëndruar larg mediave dhe larg portaleve. Thuhet se ajo është zhvendosur në Tiranë dhe po jeton këtu dhe ku duket në fakt se po gozon dhe momentet më të bukura të jetës së saj. Sara, kam vërë që këtë vit shumë shtatzani kemi pasur nga showbizi, nga vajzat e showbizit, nga partneret e artistëve të showbizit. E di që vjen një kohë e caktuar e jetës, po duket që ky vit siç ka pasur ndarje, ka pasur dhe shumë shtatzani dhe pritje të ëmbla. Dhe shpresoj që të jetë një augur i mirë për gjithë letëmi botën e showbizit shqiptar. Tani do të kalojmë tek showbizi huaj, do të kalojmë tek Fedes, i cili duket se na pas ka gjetur sërish dashurinë. Pak muaj pasi i dha fund marrëdhënies me Chiara Ferragni, në fakt unë prisja sa ta mund të riktheheshin, por duket se është shumë vonë. Ai po përflitet se është në një lidhje me një modele mjaft simpatike franceze. Në fakt vitët janë bërë virale ku shihen dyshja, siç shikojmë dhe pamjet në LED që kapen për dore, duke e lënë në të shkuarën Zainato Cara. Shiko, modelja ishte shumë e bukur. Ishte shumë simpatike. Fedes duket që ka shije, edhe Chiara duhet themi ka është shumë simpatike, e kanë qenë çift mjaft i bukur, por duket se Chiara tashmë i mbetet dhe i përket të kaluarës, të shkuarës. Ai po vazhdon jetën para, në fakt thuhet se marrëdhënia mes tyre ka kohë që ka përfunduar dhe nuk ka më shpresë për asgjë, kështu që Fedes po shijon romancën e tij të re me një modele franceze.
Nuk dim se sa serioze mund të jetë marrëdhënia, mund të jetë për marketing, mund të jetë nuk e di për tërhequr vëmendjen, sepse i bëjnë dhe pak astile. Nuk po dim se çfarë po bëjnë më personazhet e showbizit për vëmendje dhe për të qenë krye on top të lajmeve, por kjo mbetet për t'u parë. Por menjëherë fakt shkaktoi reagime, sepse duke marrë parasysh se si ishte gjithë situata e tyre dhe sa keq e përjetuan ata ndarjen nga njëri tjetri. Kështu që mbetet për t'u parë. Do të kalojmë tek reperja e njohur Nicki Minaj, e cila në fakt duket se është arrestuar së fundi dhe këtë e ka treguar më anë një video që e ka publikuar vetë në rrjetet sociale. Ka qenë duke bërë një live video në Instagram dhe është arrestuar të shtunën në aeroportin e Amsterdamit në Holland. BBC-a në fakt ka treguar se Nicki Minaj e filmoi një pjesë të përballjes së saj me policinë dhe e ka postuar më njëherë në rrjetet sociale. Në fakt duket që edhe në video dëgohet se polici i thotë Nicki Minaj se jeni në arrest për shkak se duket se Nicki me vete ka pasur lëndë narkotike. Ajo ka shkuar atje në fakt për të realizuar një koncert të saj, por koncerti sigurisht nuk është realizuar dhe ajo është liruar nga burgu disa orë më vonë, gjithashtu duke paguar edhe një zhob jo të vogël. Po ndodh që edhe personazhet e huaj arrestohen, ndodh që edhe femrat arrestohen, reperet arrestohen, gjithmonë e them pse i ndjekin reperët ose dhe reperet tashmë, duke marrë parasysh rastin e Nikit, që kanë probleme me ligjin. Tani kështu dyshoj, nuk e di më mund të ketë pasur realisht Nicki lë narkotike drogë me vete, por ajo aty e ka publikuar ka stile videon me sa shikojmë për mbase për t'u vetë mbrojtur, për të parë reagimin e fansave, duke qenë se di shumë mirë që lajmet qarkullojnë një herë në portale dhe ajo e ka para prirë, mendoj unë, të gjithë situatën.